Në kalatat e portit të Durrësit aktualisht po përpunohen 5 anije tregtare të tonazhit të ndryshëm. Janë 2 anije që po shkarkojnë 520 kontenier, ndërsa në 3 të tjerat po përpunohen 36.380 tonë madhra gjithsej. Si pas burimeve të dispeçerisë portuale, në kalatën 11 që prej 2 ditësh, një anije me flamur koran po ngarkon 25.000 tonë klinker, lëndë parë për prodhimin e çimentos, e cila pas Durrësit ka destinacion portet e Egjiptit. Që nga fillimi i vitit, kjo është anije e katërt me kapacitet mbi 16.000 tonë që ngarkohet me klinker prodhim vendi në portin e Durrësit. Në kalatën 10 nga anija Brightway, po shkarkohen 11.000 tonë qymyr që kanë mbritur nga portet e Rusisë me destinacion një nga fabrikat e çimentos në Fushkruj. Plerat kimike për bujqësinë, përkatësisht 2380 tonë superfosfat, po shkarkohen nga anija Roger e ankoruar në kalatën 1. Ndërkaq mësohet se në 48 orët e ardhshme priten edhe 4 anije të tjera tregtare, 2 prej të cilave me 277 kontenier gjithsej dhe 2 të tjerat përkatësisht me 5200 ton krip dhe 3300 ton skrap.